kur është ful për një marveshje përfundimtare, a është hap mrapa për Kosovën? Po, vesh, këtë duhet me konstatu kur të kuptojmë drejt që Zoti Kurti po e nënshkruan marveshjen. Aha, ok. Do thonë, në këtë fazë, Zoti Kurti nuk ka thonë asë njëherë që po e nënshkruan marveshjen. Mendoj që është shumë hipotetike tashti me. Edhe unë personalisht, kum shprej dyshimet e mia, bile kom pas një bindje gojat madhe, s'po thëm bindje absolute, që Zoti Kurti nuk ka me nënshkru marveshjen. Zoti Kurti, si pas sjelljes ti, për bindjen tame është duke e shty procesin, deri në pikën, kur me një moment caktum, thët që unë kom pas vullnet maksimal për me mri deri të marveshja, po tash jemi në pikën, kur unë kuptoj që është e pa mundshme për, po flasë, hipotetikisht, po e citoj në tardhme si kishme u arsytu Zoti Kurti nëse nuk e nënshkru. Kemi arë në pikën, ku nuk mëjmë në nëshkru se dëmë të interesat e shtetit tam, ato që tha Avniu, Serbia merë benefite konkrete për Kosovës, po Kosova nuk merë asgjo, përveç tjerash, Kosova e dëmë tënë edhe këtë shtetë që e ka, do tëtë me melshimet që e bënë Serbi, se hapë mundësi për destabilizimet mërënshme, narrativ që e këna dëgju gjatë nga ona lëvizjes vetëvendosje. E nëse e në nëshkru në Zoti Kurti, ta njësë është rëndësishme si del me arsyetu. Qëndrën ajo që janë lëshimet mëdhaja, ashma tepër, janë lëshimet mëdhaja si pas këndvështrimi të lëvizjes vetëvendosjes. Po, vore, pe jashtu do të nëshiku. Krejt vore që ka nëshku. E tash, po, edhe kjo vore që ka nëshku, e thate dhe maherët ju që Zoti Kurti ka thonë që është baze mirë për negociata dhe përshkojmë me negociu në Bruxelles. Oshtë të vërtet që ka thonë Zoti Kurti, po Zoti Kurti vetë një kostisht e ka thonë edhe një gjo shumë qartë tjetër. Ka thonë në shtator, kur ka ardhë ndërmjetësus dhe ma kanë pru planin, kanë thonë që ja kjo është planin edhe nuk kanë thonë që është merë ose lere. Kur më kanë ardhë, 5 emisartë, duke përfshi këta të bashkimit e Europianë edhe aj i shtetë të bashkumit Amerikës, ma kanë pru planin dhe më kanë thonë, kë plan është paga shumë merre ose lere. Do thotë, nuk ka mundësi ndërhyrje negocimi. Në sy të parë duket kontradikt. Jo, kontradiktor është, do të njështë. Në sy të parë duket kontradikt. Mrena ka taktizime besoj. Thotë, mrena, nështë edhe mrena një intervjist të caktume, thotë një, dy gjonat në ndryshme. Ashtë do t'i kurti, është e vërtet që mundet me shku atje, edhe mundet me insistu, që nuk është që unë e popajtohëm me ofertën e ju i merë ose lere. Unë e pëthëm, nëse mujna me negociu, atëre vazhdojmë tutje, nëse jo, unë e përallon, pra. Mundet me shku me këto, dhe mundet bashkëtia ndërkomtarën këtë rrasë ndërmjësus, me thonë, hajtë po gjejmë, po provojmë, po gjejmë mundësi. Po këtu nuk është, me bashkëtet dhe bashkëmit Amerikës dhe bashkimin dhe Evropian, se sikur tishtë e Kosova, veç Kosova, në këtë rast, me këto pal, na e dim që ta Kosova i ka aleat me i farë forme, i ka pas, për një gogja. Edhe kish mujt me u gjithë një farë kompromisi edhe shtetit bashkëmit Amerikës dhe bashkimin Evropian, kish me u pajtu nështëta me kërkesat e Kosovës, edhe me ato arsytimet që thuhën narrativën për një kohë gjatë që asociacioni destabilizanë Kosovën, defuncionalizanë dhe gjashme. Po këtu është edhe një palë tjetër që bashkia ndërkombëtare du të me binde dhe Serbinë. Oshë po flasim për një asociacioni cili është nënshkru 2013 dhe 2015 nga ona Kosovë. Dhe se në këtë rast është problem edhe bashkia ndërkombëtare me e binde Serbinë, me heqë dorë nga asociacion cilin palët janë marrë vesh para 10 viteve. Dhe si rilo është obligim. Është obligim, po nuk përveç si që ka ndodhë zakonshëm, ndërmjetësus këshme thë, okej, këta po pajtohën, po bojmë një variant tjetër, pavarësisht që është marveshje ndërkomtare, e bojmë një marveshje tjetër ndërkomtare, cila e hudhë poshtë atët vjetër në vjenë e reja. Po flasim për një ngjarje tjetër që i ka para pri takimit në Bruxelles, është konferenca e sigurisë në Munich, takimet që kanë qera tjetë tonin nga ato takime, besoj i kipa atë të